baby, don't get her close. My baby just cares for me. My baby don't care for cars and races. My baby don't care for high-tone places. This tater is not a style, an evil and a turn, a smile is something he can see. My baby don't care, oh no. My baby just cares for me. My baby don't care for shows. My baby don't care for clothes. My baby just cares for me. My baby don't care for cars and races. Baby don't care for. Is something he can see. My baby don't care, who knows. My baby don't care for. My baby don't care for. My baby don't cares for. Atëherë, ndoshta super jush din, unë jam rritur në Itali, fati i një pjesë të madhe të shqiptarëve në vitet 90, që të largohej nga vendi dhe të emigronte në vendet fshinjë ose edhe shumë larg prej këtu. Unë bashkë me familjen time rastisa në Italinë e bukur, sigurisht me shumë vështirësi, por edhe një vend që më ka dhuruar shumë dhe më ka dhënë shumë edhe artistikisht. Me siguri në repertorin e gjerë italian dhe të bukur, një nga zërat që më së shumti i ka ndikuar të punë si artiste, ka qenë zëri i asaj që italianët quajnë Tigri i Kremonës, ose më mirë i Mina. Mina është një këngëtare e cila jo vetëm me zërin e saj, jo vetëm me këngët që ajo interpretoi dhe solli në skenë, jo vetëm me mënyrën e saj e të interpretuarit në skenë, ajo edhe me jetën, me zgjidhjet e saj të jetës, me zgjidhjet e saj të rëndësishme dhe goxha revolucionare, bëri një ndryshim, dha një mesazh në një farë mënyrë tronditi pak edhe opinionin publik. Kjo është një këngë të cilën ajo e ka kënduar në 1972-shin së bashku me një partner të jashtëzakonshëm, kam përshtypjen e njihni. Titullohet Parole, Parole, Parole. Cosa sei, che cosa sei, che cosa sei? Cosa sei? Non cambi mai, non cambi mai, non cambi mai. Proprio mai. Adesso ormai
ci puoi provare, chiamami tormento dai, già che ci sei. Caramelle non ne voglio più, le rose e violini questa sera regalale un'altra, violini e rose li posso sentire quando la cosa mi va, se mi va, quando il momento e dopo si vedrà. Parole, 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 soltanto parole, parole tra noi. Che cosa sei, che cosa sei, cosa sei? Non cambi mai, non cambi mai, non cambi mai, proprio mai. Nessuno più ti può fermare, tu chiamami passione. Piacere a me. Parole, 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 soltanto parole, parole tra noi. Ascolta. Ti giuro, ma io ti prego, parole, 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 soltanto parole, parole tra noi. Në çdo skenë ku kam kënduar, të madhe apo të vogël, jam munduar gjithmonë, edhe pse ndoshta nuk kem rastisur jashtë Shqipërisë, siç kanë qenë dhe fillimet e mia, unë jam munduar gjithmonë të sjell dhe të kujtoj rrënjët e mia. Kur them rrënjët, nuk e kam vetëm me rrënjët edhe origjinën ku kam lindur, apo tokën ku kam lindur dhe jam rritur, por e kam me të gjitha edhe çfarë kam në gjakë. Dhe duke i referuar 8 marsit, të gjithë në shqiptarët, i referojme 8 marsit në figurën e gruas e nënës. Dhe me siguri mund të konsideroj veten një vajz me fat, sepse unë kam lindur dhe jam rritur në një familje me një numër të konsiderueshëm vajzash dhe grash, dhe faktikisht jam e lumtur sepse prej tyre mbaj mend dhe mundohem të marr pak prej gjysheve, prej nënës time, fisnikrin, sensin e sakrificës, dashuria e pa kufizuar, dhe një dëshirë madhe për t'ja dalë, më shumë kurajo dhe vullnet. Dhe këto janë elemente që mundohem t'i mbaj të shtrenjta në zemrën time.
Duke menduar për nënën dhe për gjyshet, sigurisht ka një lloj emocioni. Unë emocionohem shumë edhe kur kujtoj artistet shqiptare që kanë prekur skenën, që kanë dhëruar kaj shumë për publikun shqiptar, edhe në kohra të vështira, në kohra ku diria, qoftë edhe ajo interpretimit, ishte kufizuar, madje nëse keq përdorej, mund të sillte edhe pasoja të hidhta. Dhe ky kolazh, i cili sot është i orkestruar, enkas për të koncert nga mjeshtri Arman Broshka, të cilin e falenderoj, do të homazhoj, ka dëshirë, të homazhoj tre këngëtare, tre diva të muzikës tonë. Anita Take, Nexhmie Pagarusha dhe Vaçe Zela.
se dhe pu vjen arami ke ba. Faleminderit.
Këtu janë një fakti, një palë pusë të kuqe, kronika e përditshme në kujton që disa mentalitete të gabuara ende nuk janë larguar nga përditshmëria jonë nga kultura. Dhe në fakt është shumë e trisht që në 2023-in ende duhet të flasim për dhunën kundërbruas, për të drejtat e saja dhe shumë gjërat e tjera. Është kaq bukur kur sheh një nën, kur sheh një vajzë të re, kur sheh një gjyshe, kur buzëqesh. Dhe pikërisht lidhur me buzëqeshjen, një gruas kam përshtatur në gjuhën shqipe një poezi të një poete milaneze, Alda Merini. Buzëqesh, grua. Buzëqesh i gjithmonë jetës. E vendonë se jo gjithmonë ty të buzëqesh. Buzëqesh i dashurive të tua të humbura. Buzëqesh i dhe dhimbjeve të tua. Ti vazhdo gjithësi të buzëqeshesh. E jo buzëqesh e jote. Do tjetë drita që do ndryqoj rrugën tënde. Do tjetë një farë gjigant për udhëtarët e humbur. Buzëqesh e jote. Po, buzëqesh e jote do tjetë puthja e nënës. Do tjetë fluturimi i lehtë një fluture. Buzëqesh e jote, grua. Do tjetë një rrezë diellje ngrohtë për të gjithë ne. Bravo. Kam dëshirë të përshëndes me një këngë e cila flet në fakt për një grua në vështirësi, por që fal kurajës së saj, ja del dhe arrin të mbyllë atë derë në atë idealit apo në atë zotërisë që nuk e ka trajtuar po aq me dashuri. Është një përshtatje në fakt për formacionin në kuartet dhe pianoforte, e këngës Të rrim me dashurie, një kompozim i Adrian Hiles me tekst të Rozën Radit, një përshtatje një rri orkestrim shumë i bukur, dhe duat falenderoj për këtë, Jusial Gjanin, i cili e ka bërë për ne enkas. Më jam shumë e lumtur që e këndoj për herë të parë në këtë version të ri, për ju. Faleminderit. Ai trucat në de
falësh Por do t'jenë në fort këtë her Do të qarë Sa po të bëllet ajo dhe Ma këtë shura po si Qëpar më dhe në jetë e di Sa të rime nga shurie Isha vetëm dhe me ty Më lecote një në sy Unë të kam grisë fije, fije Një dërë të kitë është në mërë, të njështë rëtëmë, të njështë rëtëmë.